7 universitete publike kanë hapur dyert për mësuesit që kanë nisur të trajnohen nga pedagogët në fushat përkatëse, mbi cilësinë dhe metodat e reja të mësimdhënies. Programi filloi me trajnimin e mësuesve nga shkollat në Durrës, Korçë, Elbasan dhe Tropoj dhe do të zgjerohet për të përfshirë më shumë se 4000 arsimtar nga I gjithë vendi deri në fund të këtij viti. Është trajnim I modulit rreth matematikës, arsyetimit të nxënësve në arsimin fillor, do thosha që janë frytëdhënëse, pasi dihet që në arsimin fillor nxënësi merr bazat elementare dhe fillestare të matematikës. Trajnimi patjetër që është një trajnim frytëdhënës dhe ndikon në përmirësimin dhe cilësinë e arsimit, sidomos në lëndën e matematikës. Ekspertët e arsimit e konsiderojnë të vonuar e të domosdoshëm një program të tillë kombëtar, duke argumentuar se ndryshimi I kurrikulës duhet të gjente të përgatitur mësuesit, e po aq edhe ndryshimet që prekin arsimin në vazhdimsi. Bësh I rëndomt nëse ti nuk e pasuron çdo ditë veten me dijet të reja, me format të reja pune, nëse do ta marrë në nivelin e nxënësve, nxënësit kanë ndryshuar, edhe pse ne themi që nuk janë rezultatet shumë ato që duam. Gjuhëtarja Mimoza Gjokutaj vendos theksin tek cilësia e nxënësve që zgjedhin mësuesin, duke nënvizuar se të rinjve I duhet shpjeguar rëndësia e këtij profesioni që në arsimin e mesëm. Ka shumë drejtime ku mund të ushtrosh, do të thon, profesionin. Mund të jesh mësues, mund të jetë këshillues, mund të jesh asistent, mund të jesh autor tekstesh, autor programesh, mund të jesh trajner, pra ka shumë role brenda profesionit të mësuesis. Ne duhet të gjejmë, të kërkojmë këto role dhe të ushtrojmë. Të në gjithë botën, arsimi është në proces ridimensionimi për gjithë kohërat. Kërkohen metoda të reja, kërkohen mjedise të reja, kërkohet infrastrukturë e re, kërkohet përdorimi teknologjisë në mësimdhënie, fusha të reja këto të cilat më përpara nuk kanë qenë në arsim. Pedagogët në Universitetin e Tiranës, Elbasanit, Durrësit, Korçës, Vlorës, Gjirokastrës dhe Shkodrës kanë nisur punën për të ofruar trajnime të specializuara në matematikë, shkencë, gjuhë dhe për arsimin fillor.